Mosha e tretë në vendin tonë është ajo e cila tashmë është lënë harres nga instancat më të larta. Askush nuk mendon më për ta. Pensioni ulet që këta pensionist marrin me një vlerë prej 10.000 lekësh të reja në muaj. Atyre nuk u del as për ilaçet që janë të detyruar t'i marrin. Jo të mendosh që duhet të paguajnë faturat e dritave, të ujit, telefonit, por ato para ju duhen edhe për të ngrënë. A e përballoni dot jetesën me pensionin që merrni? Jo, nuk e përballon, asnjëherë jo. Me këtë pension që bëmorim, asnjëherë. Ose pyet babën e ty si gatë. S'ka rrugë tjetër. Pashtu unë bëjnë mirë, pashtu unë prapë bëjnë mirë, se din vetë ato. Sa pension merrni ju në muaj? 100.000. 10.000. Jo, 100.000. Çfarë bëni me këto para? Ku i çoni për para? Po për para ti dëhonë në... Para të... Si, ku i çojmë para? Ku i çojmë para, e? Dali që... Paguajmë dritat, paguajmë ujt, sa ngele, pasaj... Ham, sa ngele, buk... Pensioni nuk është... është 100.000 lek, 80.000, 150, 120 lek, pensioni është 150.000, por qeveria nuk është, nuk e rrit pensioni. U jo jo, u je pensionat ata që kanë 350.000, u rritë 200.000 lek, 20%? Sa para merë një në muaj? Unë të marë të ndrejtë të them se jam punë shteti 122.000, gruaja merë 90.000. Ju dalin këto para ju për të paguar drita, uj, për të bler ilaçe? Po s'dali kur moj me ilaçe, 50.000 lek me një ilaçe me i motër. Qa fleti tani, a da si dalë ka këto para? Unë kom përru, unë kanë gjerë dhe tarë, punë shumë i fështirë, edhe marë 157.000. Gruaja ka përru spitalë. Meri 122.000 lek. Dritët, më thonë dritët, paguim 57, 60, 62, 12, dhe 15 shko ujti. Plus për këtë të tjera, jo interneti, jo telefoni, jo të gjitheti, më në dalë e plak në. Më pyjtë, më dhe sa lek e në gjeve, do të thikë tijë se, ja, fjarë burësh, ja, për këtë zotë, ju të janë. Po besovë, ju të janë. Do gjashtë. Ne, në dalë e pi kafën e. Pensioni ullët që marrin i detyron këta të moshuar të qëndrojnë gjatë të gjithë ditës, duke luajtur domino apo tavull në mes të diellit, pasi mundësinë për të pirë një kafe në bar, ata nuk e kanë.